nxjerrin një foni jashtë, të nxjerrin një foni aty të dëgjohet. Qofse për shkak koronës nuk lejohet. Do kërkoj shfuqizimin e gjithura, është absurditet. Kam dosjen e mora dje me shumë vështirësi, s'ka asnjë provë, është absurde, është prall. Është thashë them, është nuk e di çfarë them. Po tani ju duhet ta kuptoni edhe vet. Duhet ta kuptoni edhe vet, do ta dëgjoni seancën, unë do kërkoj fonin jashtë. Nëse ju s'ju lejon, dy gazetarë lejon, salla është shumë e madhe, nuk ka arsye. Le të futen gazetarë, kjo çështje sensitive, me qenë se 3 ditë u trumpetua gjyqtarja e korruptuar, morë 6000 euro, liroi trafikantin. Janë fjalë propagandistike, nuk janë fjalë juristë këto. S'mund të thotë spaku, nuk e di kush e ka thënë. Gazetarët thonë kemi informacion nga spaku. Këto janë fjalë propagandistike, të përgatitura me qëllim që të goditen personat. Dhe unë kërkoj që të shifu, unë dosjen e lexova. Dhe jam e çuditur, kanë goditur reputacionin tim, kam 30 vjet gjyqësor, kam 4 diploma, kam punuar për këtë punë, kam 2 fëmijë. Po pse të kanë goditur? A mund ta thuash? Unë dyshoj që është tendencë, dyshoj që është tendencë. Për çfarë? Po tani, në qoftë se dikujt i del përballë, diçka do të godasi dhe kam menduar që pse? O zonjë, ju e dini shumë mirë çfarë vendimi kam dhënë. Jam i vetmi gjyqtar që kam dhënë, s'kam dhënë mandatin një bashkie, se kam thënë është nul, është absurd, është një zgjedhje, zgjedhje që ishin nuk ishin zgjedhje ato. Dhe mendova që do ta bënin, jo, priti minutë. Mendova që do ta bënin edhe gjyqtarët e tjerë. Po të ishin edhe gjyqtarët e tjerë, si unë, askush nuk i çonte në burg. Familjarisht, nuk ka prova, është absurditet. Do ta shikoni, do ta lexoni dosjen e kam. Nuk na lejohet ta publikojmë. Fjalët do t'i themi. Goja nuk ndalon. Do vazhdojmë, unë do kërkoj që të jenë publik, të jetë seanca publike.